Mësuesit shprehin rezerva për udhëzimin e Ministrisë së Shëndetësisë mbi masat anti-Covid që do të zbatohen në të gjitha strukturat arsimore parauniversitare për vitin shkollor 2020-2021. Sindikati i arsimit thotë se zbatimi i protokollit të sigurisë në praktikë është shumë i vështirë. Një nga shqetësimet kryesore është kosto për maskat, mbajtja e të cilave do të jetë detyrueshme duke filluar nga klasa e 5. E shohim me shumë rezerva udhëzimin e Ministrisë së Shëndetësisë, sepse nuk janë përcaktuar qartë mbrojtja e mësuesit. Nuk është përcaktuar qartë se kush paguon ose kush i blen maskat e nxënësve të mësuesve. Qofse nuk ka mësues të sigurt, nuk ka as nxënës të sigurt. Prandaj urgjentisht qeveria duhet alokoj një fond, jemi shumë të vënuar. Ne kemi kërkuar që në fillimin e pandemisë, në muajin mars, kemi kërkuar alokimin e një buxheti nga qeveria vetëm për arsimin. Asnjë lloj protokolli nuk mund të zbatohet pa u mbështetur edhe financiarisht. Kapaciteti i shkollave sipas Halilajt është një tjetër problematik, për të cilën task forca e shëndetësisë nuk ka përcaktuar një zgjidhje të qartë. Bindja ngarkese në institucionet arsimore është e madhe, edhe për shkak të dëmtimit të disa objekteve nga tërmeti. Një nga pikat kryesore është mos trajnimi mësuesve për zbatimin e këtyre protokolleve. Ka problematika nga më të ndryshmet, ndoshta duhet kishte pas edhe konsultime. Aty është e përcaktuar qartë, për shembull, lëvizja e nxënësve brenda shkollës e mësuesve, por nuk është përcaktuar lëvizja e mësuesve jashtë shkollës. Mos harrojmë që barësit kryesor në shkolla mund të jenë mësuesit. Kemi shumë probleme me sidomos në zonat urbane, kur lëvizja e mësuesve bëhet në urban dhe në urbane dihet që nuk zbatohen protokollat. Sot kapacitetet e shkollave tona, sidomos në zonat urbane, nuk i përmbushin kushtet që t'i presin të gjithë nxënësit me kapacitet plot. Viti shkollor do të nisë më 14 shtator. Sipas udhëzimit të Ministrisë së Shëndetësisë, nxënësit apo prindrit do të plotësojnë çdo ditë formularin e deklarimit për gjendjen shëndetësore të fëmijës.